Përshëndetje nderuar teleshikues, do t'jemi së bashku me lajmet këtu në televizionin Skan. Këshilli i investimeve ka sugjeruar krijimin e portalit sektorial të eksporteve që do të ofrojë anëtarëve të komunitetit të biznesit informacion mbi tregjet e huaja ndërkombëtare. Këshilli i investimeve, një organ i ngritur për përmirësimin e klimës së të bërit biznes me qëllim rritjen e investimeve në vend, ka publikuar së fundmi raportin e monitorimit të rekomandimeve për vitin 2024. Këshilli sugjeron krijimin e një portali sektorial të eksporteve brenda kuadrit të strategjisë së eksportit. Qëllimi i këtij portali është t'u ofrojë anëtarëve të komunitetit të biznesit informacion mbi tregjet e huaja, udhëzime për eksport dhe marketing në tregjet e huaja, akses në rrjetëzime palë ndërkombëtare, këshilla për tregtinë e jashtme, transportin dhe shitjet në shumicë, oferta nga kompanitë të huaja, statistika mbi tregtinë e jashtme dhe situatën ekonomike e të tjerë. Gjithashtu, Këshilli i Investimeve rekomandon hartimin dhe miratimin e një strategjie kundër ekonomisë informale. Dokumenti duhet të shoqërohet me një plan veprimi të detajuar që përfshin analiza dhe qasje sektoriale, afate të qarta kohore dhe institucione përgjegjëse të mirë përcaktuar. Gjithashtu, strategjia duhet të konsultohet dhe koordinohet me përfaqësuesit e biznesit për të siguruar efektivitetin e saj. Sipas Këshillit të Investimeve, inkurajimi i politikave fiskale në nivel qendror për ato ndërmarrje që kanë një buxhet dhe një numër të caktuar punonjësish të dedikuar për kërkimin dhe zhvillimin është një tjetër sektor ku duhet bërë më shumë. Një rekomandim tjetër është se dhomat e tregtisë dhe shoqatat duhet të ofrojnë programe trajnime të synuara për drejtuesit e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, duke u fokusuar në zhvillimin e kapitalit njerëzor dhe mentorimin brenda organizatave. Duke theksuar investimet në teknologji dhe automatizim, është thelbësore të prioritizohen trajnimi dhe zhvillimi i aftësive të stafit për të përmbushur nevojat në rritje të biznesit, theksohet në raportin e Këshillit të Investimeve. Gjatë 3 muajit të parë të vitit 2025, Shqipëria ka regjistruar mbi 2 milion pasagjerë në rrugë ajrore dhe mbi 3.3 milion hyrje të turistëve të huaj, me rritje respektive prej 9.1% dhe 6.6%. Shqipëria po tërheq gjithnjë më shumë turistë nga gjithë bota. Instat ka publikuar statistika për transportin ajror dhe detar për 3 muajorin e parë të vitit 2025. Për të parë si kanë ndryshuar shifrat. Gjatë 3 muajve të parë të vitit 2025 kanë operuar 19 kompani ajrore, 18 të huaja dhe vetëm 1 shqiptare. Në hapësirën ajrore shqiptare janë regjistruar rreth 65.000 fluturime, ku 79.5% kanë qenë fluturime që vetëm kanë kaluar mbi vendin tonë. Numri i pasagjerëve ka arritur në rreth 2 milion persona, me një rritje prej 9.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, ndërsa sasia e mallrave të transportuar me avion ka qenë rreth 396 ton, duke shënuar një rritje të lehtë prej 2.8%. Ndryshe nga ajri në transportin detar është vërejtur një rënje. Në portet shqiptare kanë hyrë dhe dalë 206 anije, prej të cilave 191 ishin të huaja dhe vetëm 15 vendase. Kjo shënon një rënje të përgjithshme prej 32.2%, krahasuar me një vit më parë, edhe pse numri i anijeve të huaja është rritur me 7.3%. Nga ana tjetër, përmes porteve kanë udhëtuar 133.000 pasagjerë, duke pësuar sërish të rënje. 81.1% e tyre kanë kaluar nga porti i Durrësit, 10.9% nga porti i Vlorës dhe 8% nga porti i Sarandës. Mallrat e transportuara në det kanë arritur në 1.270.000 tonë, me një ulje prej 3.6% krahasuar me vitin 2024. Nga ky total, 34.9% janë mallra të eksportuara, ndërsa 63.7% janë mallra të importuara. Nëse flasim për një periudhë 3 muajore në turizëm, rezulton se në total kanë hyrë gjithsej rreth 3.3 milion shtetas, me një rritje prej 6.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Duke filluar nga dita e sotme, qytetarët e Shqipërisë, por edhe ata të Kosovës, do të kalojnë përmes pikës kufitare të Morinës dhe Vërnicës me procedurë të përshpejtuar për gjatë 9 muajve të vitit, por edhe në fundjavat e festave. Duke nisur nga dita nesërme 1 maj, rikthehet marrëveshja mes qeverisë së Kosovës dhe asaj të Shqipërisë që parashikon lehtësimin e procedurave kufitare për automjetet me targa të 2 shteteve. Në bazë të kësaj marrëveshje nuk do të kryhen kontrolle kufitare, duke mundësuar lëvizje të shpejtë dhe të pakufizuar. Qytetarët e Shqipërisë dhe ata të Kosovës do të kalojnë përmes pikës kufitare të Morinës dhe Vërmicës me procedura të shpejtuara për gjatë 9 muajve të vitit dhe në fundjavën e marrëveshja lëvizjes së lirë nënshkruar mes Kosovës dhe Shqipërisë në pranverën e vitit të kaluar shmangu trafikun dhe lehtësoi lëvizjet kufitare gjatë sezonit veror. Edhe këtë sezon lehtësimi i procedurave do të zbatohet gjatë 9 muajve të vitit, konkretisht nga 1 maj deri më 30 shtator dhe nga 1 nëntori deri më 28 shkurt të vitit pasardhës.
Gjatë kësaj periudhe të qarkullimit të lehtësuar nuk do të ketë kontrolle pasaportash apo kartash identiteti për shtetësit të dy vendeve. Ndërkohë, udhëtarët që kalojnë kufirin përmes pikave të përbashkëta Shqipëri-Kosovë deri të mërkurën në orën 24 janë të detyruar të paraqesin dokumentat e identifikimit, për shkak të nevojës së përpunimit dhe regjistrimit të saktës dhënave të automjeteve. Për të përballuar fluksin e shtuar të udhëtarëve, autoritetet kufitare në të dyja vendet kanë angazhuar të gjitha sportelet në dispozicion me qëllim që të shmangin pritjet e gjata dhe të garantojnë kalim sa më të shpejtë dhe efikas. Operatori Maqedonës i sistemit të transmetimit ka shpallur tenderin ndërkombëtar për ndërtimin e linjës energjetike Ohër-Bitola, pjesë e linjës së interkoneksionit mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Operatori Maqedonës i sistemit të transmetimit MEPSO ka hapur tenderin ndërkombëtar për ndërtimin e linjës energjetike Ohër-Bitola, pjesë e linjës së interkoneksionit 400 kV Shqipëri-Maqedoni e Veriut. Tenderi është shpallur në faqen e prokurimeve të Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, teksa hapja e procedurës konsiderohet si hap i rëndësishëm drejt përfundimit të korridorit rajonal të energjisë lindje-perëndim, që lidh Bullgarinë, Maqedoninë e Veriut, Shqipërinë, Malinezi dhe Italinë nëpërmjet kabllos nënujore. Ndërkaq, pjesa shqiptare është në fazë më të avancuar, pasi punimet kanë nisur në dhjetor të vitit 2023. Projekti përfshin ndërtimin e linjës së re të transmetimit 400 kV ndërmjet Elbasanit dhe Qaftanës, ndërtimin e linjës së transmetimit 400 kV mes Elbasanit dhe Fierit, ndërtimin e nën stacionit 400 kV Elbasan 3 dhe zgjerimin e nën stacionit Fier, i ndarë në 2 kontrata zbatimi. Kosto totale e tij ka një vlerë prej 70.131 milion euro dhe financohet nga qeveria gjermane nëpërmjet bankës KfW, nga Korniza e Investimeve të Ballkanit Perëndimor dhe operatori i sistemit të transmetimit. Më konkretisht 50 milion euro janë kredi e dhënë nga KfW, 14 milion euro granti WBIF, 1.131 milion euro janë grant nga WBIF dhe Bashkëpunimi Gjermano-Shqiptar dhe 5 milion euro nga operatori i sistemit të transmetimit. Sipas OST-s, me vënien në operim të linjës 400 kV Shqipëri-Maqedoni e Veriut, kapaciteti total ndërkufitar i sistemit të transmetimit shqiptar, kapaciteti total ndërkufitar i sistemit të transmetimit shqiptar me vendet fqinje do rritet në 1500 MW. Në Fier, por edhe në Kolonjë do të ndërtohen edhe 2 centrale të tjerë me fuqi 54 MW për prodhimin e energjisë elektrike nga dielli, ndërkohë që sipas vendimit të qeverisë objektet përfitues 2% energji do japin falas shtetit shqiptar. Qeveria ka miratuar ndërtimin e 2 centraleve diellore në Povelç të Fierit dhe në Bashkinë e Kolonjës, me kapacitet total të instaluar prej 54 MW. Sipas vendimit të marrë në mbledhjen e fundit të Këshillit të Ministrave, parku fotovoltaik i Fierit do ketë fuqi të instaluar 30 MW dhe do zhvillohet nga kompania EZ5 Energy, ndërsa centrali i Kolonjës me aplikues Get Solar Solution do ketë një fuqi prej 24 MW. Veprat energjetike nuk do jenë objekt koncensioni dhe nuk përfitojnë nga masat mbështetëse, çka do të thotë se nuk e kanë të garantuar blerjen e energjisë nga shteti, lehtësime që lidhen me marrjen e lejeve apo lidhjen me rrjetin elektrik. Vendimet përcaktojnë se shoqëritë do t'i japin falas në formë rente Ministrisë Përgjithëse për Energjinë 2% të sasisë vjetore të prodhimit të energjisë elektrike ose konvertimin e saj në vlerë monetare. Në rast konvertimi në vlerë monetare, shuma derdhet tërësisht në buxhetin e shtetit. Ndërkaq, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore kanë të drejtë të ushtrojnë mbikëqyrje të përgjithshme me afate 3 mujore gjatë realizimit, vënies në punë dhe operimit, me synim që të verifikojnë se ecuria e punimeve, cilësia, konformiteti dhe operimi janë në përputhje me programin e përgjithshëm të realizimit dhe të dokumentacionit të projekteve. Për gjatë 3 mujorit të parë të këtij viti është shtuar ndjeshëm numri i personave që zgjedhin që të sigurojnë jetën, ndërkohë që sipas dhënave më të fundit të publikuara nga AMF, numri i kontratave të sigurimit të jetës është rritur me nivelin 31%. Tregu i sigurimeve ka përjetuar arritjen e 3 mujorin e parë të 2025-s, sipërsa i përket volumit të arkëtimeve, ashtu edhe numrit të kontratave të sigurimit. Sipas të dhënave nga Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare, të ardhurat nga primet e shkruara bruto të sigurimit për periudhën janar-mars 2025 kapën vlerën 5.5 miliard lek, rreth 370 milion lek më shumë se në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Gjithashtu numri total i kontratave të sigurimit të lidhura arriti mbi 347.000 në fund të marsit, me një rritje prej gati 12% vlerësuar me 3 muajt e parë të vitit 2024. Në 3 mujorin e parë të këtij viti,
Tregu i sigurimeve ka pasur një rritje prej 7.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Tregu vazhdon të dominohet nga sigurimet e jo-jetës, të cilat sollën 90.45% të vëllimit të përgjithshëm të primeve, ndërsa sigurimet e jetës vetëm 9.48% dhe risigurimi me një përqindje tepër të vogël. Parë nga këndvështrimi i ndarjes së tregut sipas llojit të sigurimit i detyrueshëm dhe vullnetar, primet të shkruara bruto të sigurimit vullnetar zën 39.56% dhe primet të shkruara bruto të sigurimit të detyrueshëm zën 60.44% të totalit të tregut. Pavarësisht se sigurimet e jo-jetës mbizotrojnë, numri i kontratave të sigurimit të jetës ka regjistruar një rritje më të lartë se sigurimi i jo-jetës. Konkretisht, numri i kontratave në sigurimin e jo-jetës pati një rritje me 9.6% në fund të marsit, ndërsa për sa i takon sigurimit të jetës, numri i kontratave arriti mbi 42.000, duke shënuar një rritje me përafërsisht 31% vlerësuar me janar-mars 2024. Kjo tregon që gjithnjë më shumë shqiptar po zgjedhin të sigurojnë jetën e tyre. Si rrjedhoje, edhe primet e sigurimit vullnetar të jo-jetës kanë pasur një rritje më të vogël se primet e jetës. Kështu primet e jo-jetës patin një rritje me 6% kundrejt muajve janar-mars 2024, ndërkohë që primet nga sigurimet e jetës arritën në rreth 530 milion lek, ose gati 13.8% më shumë. Aktualisht në Shqipëri operojnë gjithsej 9 kompani sigurimi, të cilat ofrojnë shërbimet e sigurimit të jetës dhe jo-jetës. Norma interesit të bonove të thesarit me afat maturimi 12 mujor ka regjistruar një tjetër rritje ku në ankandin e fundit, jeli mesatari ponderuar rritjen në nivelin 2.78%. Norma e interesit e bonove të thesarit me maturim 12 mujor ka regjistruar një rritje tjetër. Në ankandin e fundit, jelldi mesatari ponderuar arriti në 2.78%. Interesi për këtë instrument të borxhit ka qenë tepër i lartë, ku në ankand, numri kërkesave ka qenë 16 për një total prej 8.973 miliard lekësh. Pra në përfundim, u pranuan vetëm 14 kërkesa për shumën 8.673 miliard lek. Duket se bonot me afat maturimi 12 mujor ka nisur rrugën drejt ringritjes pas një periudhe të gjatë ku jelldi mesatari ponderuar ra poshtë normës bazë të interesit të Bankës së Shqipërisë. Kështu jelldi mesatari ponderuar njohu pikën më të ulët në ankandin e zhvilluar më 25 mars të këtij viti, duke arritur në 2.7%. Për të investuar në bono thesari dhe obligacione, qytetarët mund të marrin pjesë në mënyrë direkte në ankandet e Bankës së Shqipërisë, ose të investojnë në mënyrë indirekte përmes fondeve të investimeve, të pensioneve dhe institucioneve të tjera të autorizuara për investim në këto instrumente. Gjatë vitit 2025 totali i emetimeve pritet të jetë rreth 356.40 miliard lek dhe instrumenti me emetime më të shpeshta dhe me shumë më të lartë pritet të jetë bono thesari 12 mujore. Në fillim të këtij viti Shqipëria doli për herë të 7 në tregjet e kapitalit, duke emetuar me sukses një eurobond 10 vjeçar me vlerë 650 milion euro, kupon 4.75% dhe me normë interesi yield 5%. Vlora është në prag të kthimit të një porte ajrore të dytë në vendin tonë. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku tha se synohet që brenda 2 muajve të merren të gjitha certifikimet që kërkohen pikërisht për të kryer fluturimin. Nga 8 maj do nis testimi i aeroportit ndërkombëtar të Vlorës dhe brenda 2 muajsh parashikohet të përmbyllet certifikimi i nevojshëm për t'i hapur rrugë fluturimeve. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe kreu i Autoritetit të Aviacionit Civil inspektuan punimet që janë duke u kryer në këtë vepër aeroportuale, duke vënë në dukje se nisja e operimit do ndikojë në rritjen e transportit ajror dhe zhvillimin e turizmit. Me nisjen e certifikimit për të pasur brenda sezonit veror uljet zyrtare, pra operacionet zyrtare në këtë aeroport. Një aeroport me një pistë 3.2 kilometra, nga ana tjetër ky është një projekt i cili nisi për të qenë disi më i vogël, por duke parë të gjitha zhvillimet që kanë ndodhur nga 2021 deri më sot në industrinë e aviacionit civil, atëherë edhe konsorciumi ka marrë një sër masash për të rritur volumet e këtij projekti, duke arritur kështu në 17.000 metra katror terminal. Po ashtu u bë me dije se pranë këtij aeroporti do hapet Akademia e Aviacionit për ngritjen e kapaciteteve të reja.
do t'jap mundësinë e ngritjes së kapaciteteve të reja. Të gjithë këto aeroporte që ne po ndërtojmë, pra qoftë aeroporti i Tiranës, i cili tashmë i ka shtuar kapacitetet me disa fish, nga ana tjetër pista e Tiranës nga 2.8 ka shkuar në 3.2. Pra të gjitha këto ndryshime kërkojnë sigurisht tashmë ngritjen e akademive, të cilat do të prodhojnë profesionistët e fushës aviacionit civil. Dhe këto akademi janë të aksesueshme për moshat nga më të ndryshmet edhe për formime të mëparshme të gjitha niveleve. Sipas Ballukut, në aeroportin e Vlorës parashikohet të punësohen 1200 punonjës. Drejtori juridik i kompanisë shtetërore ushtarake Kejo i ftuar në emisionin Box to Box këtu në televizionin Skan ka dhënë detaje nga projekti i rijetësimit i shuzinës së autotraktorëve. Prej thuajse një viti qeveria ka marrë angazhimin për rilindjen e industrisë ushtarake, ndërsa janë prezantuar disërtimin e një rjeti të plot të prodhimit për nevojat e vendit dhe eksport. Drejtori juridik në kompaninë shtetërore Kajo, Ardit Hysa, jep detaje se çfarë do të prodhohet. Prodhim mjetesh të blinduara dhe prodhim uniformash dhe aksesorësh. Pra, nga kuptimi praktik kemi të bëjmë me një si të thuash, ndërmarrje mekanike, me uzim mekanike, se aty ajo bëhet modifikimi i shasive nga shasi normale ato kthehen në mjete ushtarake. Pra, është diçka që është njësoj sikur veprimtaria që kryhet çdo servis në Republikën e Shqipërisë. Gjatë një interviste për emisionin Box to Box në Skan Televizion, Hysa tha se do të hapen minimalisht 600 vende të reja pune. Një pjesë rëndësishme e investimit do shkojë për infrastrukturën, pra do ketë le të themi, një rihetëzim të strukturës ekzistuese dhe do ketë, jemi duke negociuar që të ketë minimalisht një punësim për të paktën 600 vetash nga të dy kompanitë. Tu flasim vetëm për punonjës pa llogaritë pjesën administrative. Të gjitha procedurat për rihetëzimin e ish-uzinës autotraktorëve pritet të përfundojnë brenda një viti. Ndërkohë, qeveria shqiptare ka mirator një udhëzim i cili saktëson dokumentacionin që duhet të plotësojnë fermerët për të përfituar naftën në falas për punime të mekanizuara në sektorin e bujqësisë. Nga viti 2018 deri në 2024, në Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe Konfiskuara ka sekuestruar gjithsej 131 automjete, kamion, autobus, furgon, motore deri te rimorkët, gomonet, skafet dhe anijet. Kjo agjenci ka publikuar së fundmi një katalog ku jepen të dhëna të detajuara mbi llojin e pasurive të luajtshme dhe vlerën e tyre. Me përjashtim të 2 mjeteve për të cilat nuk jepet vlera, 129 mjetet e tjera të sekuestruara kanë një vlerë totale prej 174 milion lekësh. Një pjesë e konsiderueshme e sekuestrimeve rezultojnë makina luksoze si Lamborghini Huracan, Maserati Ghibli, Rolls-Royce Phantom, Forstrada, Lexus, Range ose Land Rover. Megjithatë nuk mungojnë as makina të markave Mercedes-Benz, BMW, Volkswagen Golf, Toyota Yaris, Renault, Volvo, Fiat Punto dhe të tjera. Një numër më i vogël mjetësh janë të amortizuara dhe nuk janë në gjendje për ripërdorim. Sipas burimeve nga agjencia, në vitin 2018 janë marrë vetëm 2 vendime sekuestrimi. Në 2021 dhe 2022 raportohen disa vendime të tjera, ndërsa viti 2023 dhe 2024 rezultojnë me numrin më të madh të vendimeve të sekuestrimeve dhe konfiskimeve. Ndërkohë, sipas raportit vjetor të këtij institucioni, vetëm gjatë vitit 2024 rezulton të jenë sekuestruar 63 asete të luajtshme, automjete, mjete motorike dhe vetëm 12 janë konfiskuar. Gjithsej, rreth 125 pasuri të luajtshme të sekuestruara dhe 31 të konfiskuara janë aktualisht në administrimin e agjencisë. Kjo agjenci ka publikuar së fundmi edhe 2 katalog të tjerë me numrin dhe karakteristikat e pasurive të paluajtshme të sekuestruara dhe konfiskuara. Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe Konfiskuara merr në dorëzim nga Policia e Shtetit dhe administron pasuritë e sekuestruara dhe të konfiskuara nga grupet e krimit apo persona të tjerë. Këto pasuri të cilat kalojnë në duar të shtetit, agjencia ka si objektiv shitjen ose tjetërsimin e pasurive që nuk mund të përdoren ose ato që humbasin vlerën me kalimin e kohës.
Sipas të dhënave më të fundit publikuara nga Instat për gjatë 3 muajve të parë të këtij viti, nga vendet e Amerikës Latine si dhe të Afrikës u importuan rreth 8.100 ton fruta tropikale. Gjatë 3 muajve të parë të vitit 2025, në Shqipëri u importuan rreth 8.100 ton fruta tropikale. Pjesa më e madhe e këtyre produkteve kanë ardhur nga vendet e Amerikës Latine, ndërsa një sasi më e vogël është importuar dhe nga disa shtete të Afrikës, të cilat gjithashtu janë furnizues të rëndësishëm të frutave egzotike në Shqipëri. Sipas të dhënave nga Instituti i Statistikave, importet e frutave tropikale ka shënuar një rritje prej 8% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Vlera totale e këtyre importeve ka arritur në 660 milion lekë, në krahasim me vitin e kaluar ku importuesit kanë paguar mesatarisht 81.4 lekë për kilogram frutash tropikale, shpenzimet janë më të ulta megjithëse sasia e importeve është rritur. Ky trend i rritjes së importeve të frutave egzotike nga Amerika Latine dhe Afrika është vërtetur dhe gjatë vitit të kaluar. Sipas Instat, Shqipëria ka importuar rreth 32.400 ton fruta tropikale gjatë vitit 2024, një rritje prej 10% krahasuar me vitin 2023. Ekuadori është vendi kryesor nga i cili Shqipëria importon fruta tropikale, ose rreth 75% të totalit. Pas Ekuadorit ndodhen vende të tjera si Costa Rica, Brazili, Argentina dhe Tunizia. Vlera totale e importeve të këtyre produkteve gjatë vitit të kaluar ka arritur në 2.5 miliard lekë, ndërsa në vitin 2023, kur importet ishin më të ulta në sasi, vlera e importeve ishte më e lartë, duke arritur në 2.76 miliard lekë. Ndërkohë, ditën e djeshme është zhvilluar Artizani shqiptar, ku morën pjesë 35 ekspozitorë dhe demonstruan produktet autentike të tyre. Ministri Blendi Gonxha theksoi se Artizani është një ndër thesaret më të mëdha që kemi ne këtu në Republikën e Shqipërisë. Artizanati shqiptar nga tradita në modernitet është pasqyruar në Zanart, në Panairin ku janë demonstruar produktet autentike shqiptare. Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxha theksoi se artizanati jon është një ndër thesaret më të mëdha që ne kemi. Kulturore jemi natyrisht shumë nderuar që jemi mbledhur këtu sot në një dimension shumë autentik të shpirtit shqiptar, që është artizanati, një trashëgimi e gjallë, një gjuhë universale e identitetit ton kulturor dhe një mundësi konkrete për punësimin, zhvillimin ekonomik lokal deri në promovimin ndërkombëtar të traditës sonë. Artizanët shqiptarë në dëshmia më e gjallë e shpirtit ton krijues dhe trashëgimisë son 1 vjeçare. Në duart e tyre, me duart e tyre ata ruajnë dhe rilindin një histori që nis nga lashësia përmes punimeve artizanale, kujtesës, pasionit, mjeshtrisë popullore. Nga ana tjetër, drejtoresha e Agjencisë Shqiptare të Zhvillimit dhe Investimeve theksoi se përmes mbështetjeve do fuqizohet edhe më tepër artizanati shqiptar. Aspirojmë të ndërtojmë ure të reja mes brezave, duke kombinuar mjeshtërinë artizanale me inovacionin dhe me krijimtarinë bashkëkohore. Kjo iniciativë nuk është vetëm një shpërfaqe e produkteve të cilat e shohim aty, por është një thirrje për t'u njohur, një thirrje për të bashkëpunuar, një thirrje për të mbështetur një sektor i cili mban gjallë shpirtin dhe identitetin tonë. Në këtë panajir, 35 ekspozitorë të artizanatit shqiptar demonstruan produkte autentike si qeleshja shqiptare, çiftelia në miniatur, kostumet kombëtare, suvenire dhe veshje me motive shqiptare, punime në dru e qelqe deri te maskat veneciane. Kreu i Shtëpisë së Bardhë, Donald Trump, ka vlerësuar punën e realizuar në 100 ditët e para në pushtet, ndërkohë që sondazhet tregojnë se mbështetja për administratën e tij ka rënë në mënyrë të konsiderueshme. Presidenti Amerikan Donald Trump vlerësoi atë që e përshkroi si një seri fitoresh të mëdha ekonomike dhe sulmoi me forcë demokratët, duke përfshirë ish presidentin Joe Biden gjatë një tubimi në Michigan. Ky event kishte për qëllim të kujtonte 100 ditët e tij të para në detyrë, tubimi në shtetin politikisht konkurrues, qendra e industrisë automobilave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte ngjarja më e madhe organizuar nga republikanët që nga inaugurimi i tij më 20 janar. Amerikanët kanë filluar të dyshojnë rreth performancës së Trump në javët e fundit, në veçantë njerëzit janë të shqetësuar për administrimin ekonomik të Trump, mes inflacionit kokfor dhe lëvizjeve agresive të administratës së tij për të vendosur tarifa në pothuajse çdo vend në botë. Ne patëm ekonominë më të madhe në historinë e vendit tonë, tha Trump për presidencën e tij të parë nga 2017 në 2021. Ja dolën ban shumë mirë dhe tani po ja dalin ban akoma më mirë, shtoi ai.
Presidenti përsëriti kritikat e tij ndaj kryetarit të Rezervës Federale Jerome Powell, duke i thënë turmës në Warren se kreu i Bankës Qendrore nuk po bënte një punë të mirë. Ngjarja ishte e ngjashme me tubimet që Trump ka mbajtur gjatë gjithë karrierës së tij politike, brenda dhe jashtë fushatës. Presidenti kritikoi ashpër ata që ai quajti të çmendurit e majtë radikal dhe kritikoi Biden, pavarësisht se kanë kaluar më shumë se 3 muaj që kur demokrati u largua nga detyra me tarifat e mia ndaj Kinës, po japin fund vjedhjes më të madhe të vendeve të punës në historinë e botës, tha Trump me zbërëritjeve. Kina na ka marrë më shumë vende pune se sa çdo vend ka marrë ndonjëherë nga një shtet tjetër. Sondazhet tregojnë se amerikanët nuk janë të bindur për vizionin ekonomik të Trump. Vetëm 36% e të anketuarve miratuan administrimin ekonomik të Trump, niveli më i ulët në mandatin e tij aktual apo në mandatin e mëparshëm. Frika e një recesioni është arritur në javët e fundit, ndërsa Trump ka nisur një luftë globale tregtare, duke rritur tarifat në një nivel që ekonomistët paralajmërojnë se tregtia me disa vende, veçanërisht me Kinën, mund të ndalet pothuajse plotësisht. Lëvizjet kanë tronditur si investitorët ashtu edhe kompanitë. Në fund të këtij edicioni kujtoj se për më tepër informacion ju mund të klikoni edhe në faqen tonë të internetit skantv.al, ku do të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare të tjerë. Gjithashtu mund të na gjeni edhe në Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Tu kemi përfunduar, unë ju falenderoj për vëmendjen, mirupafshim.